atëherë në atë kohë? Nuk e di. Për ta kuptuar. Nuk e di. Pyet ambasadorët, ambasadorin e ri kur të vi aty jo, sepse nuk dua. Jo, në arsyetimin tënd them, për ai sa ke kuptuar. Nuk dua të spekuloj. Okay. Tani, unë po them që janë të thella. Ai vetë ka shprehur që nuk e shikon aleancën me Shteteve të Bashkuara të Amerikës si një aleancë të së ardhmes. E përdorën, po, çfarë përdorën? Kosova me sovranitetin e saj është kolateral hipotek. Pse është kolateral? Sepse ke marrë kredi për ta bler pavarësinë. Tani ti ke një kredi në 100 vjeçare, mbas 20 vjetësh thua unë dua hipotekën, nuk dua të shlyj kredin. Po, dhe kjo është një turbulencë me pasoja të rënda për kombin shqiptar. Pse është? Sepse ata, amerikanët, nëse përpara 3 vjetësh kishin një projekt për ndarjen e Kosovës dhe këmbimin e territoreve, plan i cili u refuzua nga BE, sot në marrëveshjet me Kosovën, Kosovë-Serbi kanë edhe BE-n nga pas. Pra, sot BE-ja me Amerikën janë në unison, e kuptova. Për zgjidhjen që do japi Kosovën. Dhe Kosova nuk është kufit e Kosovës nuk janë të rrezikuar nga Serbia sot. Kufit e Kosovës janë të rrezikuar vetëm në një rast. Nëse Albin Kurti bind amerikanët dhe Europën përfundimisht që Kosova dhe këta lider nuk janë partner serioz dhe për këtë arsye duhet kriju një Palestinë e dytë që t'i mbajmë varë dhe mos i japim sovranitet të plot. Se këta me sovranitet kufizuar dhe na tregojnë derë në nxjerrin për jashtë. Po këtë jenë këta totalisht pavarur dhe sovran. Imagjino se çfarë i bëjnë BE-s apo apo SHBA-s. Tani dëgjoj, në kulmin ku Kosova kishte nevojë për hapje, izolohet. Një Kosovë e cila kishte nevojë për njohje. Sot Albin Kurti nuk gjen dot një emër qeverie në botë që ta ketë aleat. Pra leta shtrojmë këtu Erla. Më thuaj një qeveri që ka aleat, mirë që ka prishur me amerikanët, mirë me Berlinin, mirë me Macronin, mirë me Anglinë, mirë me BE-n, kë ka aleat këtu? E qartë, Kreshnik, po ndërkohë... Dakor, O, Kreshnik,